Kompania rajonale e Usjellësit Hidroregjioni Jugor, sipas dhënësës Verie Krasniqi Ibrahimi, njofton konsumatorët e fshatrave Kobaj, Atmaq, Tupec, Nashec, Grazhdanik, Planej, Gorozhup, Mile, Mazrek, Gjonaj, si dhe pjesën e qytetit të rrugës së Nashecit, se për shkak të ndërprerjes së furnizimit me rrymë tek stacioni pompave Sozi në Nashec, do të ketë ndërprerje të furnizimit me ujë të pijës të shtunën me 3 mars 2018, prej orës 10 deri në orën 14, si rezultati punimeve që zhvillon KEC në rjetin distributiv elektroenergetik. Me rastin e kthimit të energjisë elektrike do të rikthehet furnizimi rregullt me ujë. Kompania njëherit njofton konsumatorët e fshatrave Zhur, Vërmic, Dobrusht, Shkoz, Muradem, si dhe në pikën kufitare Morin, se për shkak të ndërprerjes së furnizimit me rrymë tek stacioni pompave në Vërmic, do të ketë ndërprerje të furnizimit me ujë të pijës. Me datën 3 mars 2018, të shtunën prej orës 10 deri në orën 14, si rezultati punimeve që zhvillon KEC në rjetin distributiv elektroenergjetik. Me rastin e kthimit të energjisë elektrike do të rikthehet furnizimi rregullt me ujë. Ju falenderojmë për mirë kuptim, njëherit njofton konsumatorët e fshatit Serbic e Poshtme se për shkak të ndërprerjes së furnizimit me rrymë tek stacioni pompave në Serbic do të ketë ndërprerje të furnizimit me ujë të pijës me datën 5 mars 2018 të hënën prej orës 10 deri në orën 16:00, si rezultati punimeve që zhvillon KEC në rjetin distributiv elektroenergjetik. Me rastin e kthimit të energjisë elektrike do të rikthehet furnizimi rregullt me ujë, njofton zëdhënësja Verie Krasniqi Ibrahimi.